Kryeministri i vendit Edi Rama ka parë nga afër projektin e 100 fshatrave, pjesë të cilëve është edhe Muzeu i Irakis, i cili pritet të shtojë edhe më tepër interesin e vizitorëve për fshatin turistik të Boboshticës në Korçë. Nga kjo zonë, Kryeministri Rama ka thënë se këto biznese duhet të gjejnë mënyrën për të lidhur me pika të përpunimit. Qendra e Boboshticës në Korçë, e cila është përfshirë në programin e 100 fshatrave, do të rjetëzohet fal projektit të qeverisë për rikualifikimin urban të kësaj zone mjaft të rëndësishme që do të shëndrojë tashmë atë në një atraksion të vërtet turistik. Kryeministri Rama e ka parë nga afër projektin, pjesë të cilit është edhe Muzeu i Irakis, i cili pritet të shtojë edhe më tepër interesin e vizitorëve për fshatin turistik. Bizneset private në Boboshticë janë zhvilluar përmes mbështetjes financiare të programit të qeverisë. Nga kjo zonë, Kryeministri Rama ka thënë se këta biznese duhet të gjejnë mënyrën për të lidhur me pikat të përpunimit. Po, si vjet kanë filluar të marrin direkt fermerët atë qinçën. Po, e kam ja dhënë po. Të kompensimit. Puna jonë këtu është lidhur shumë ngushtë me punën e fermerëve. Atë po, pra, e kemi vendosur atë kompensimin. Po, edhe kanë filluar ta marrin. Edhe ajo i lehtëson shumë, ha? I lehtëson se ngroh fermerët. Dhe kanë dorëzuar shumë shën këtu, kanë marrë faturën, kanë lëshuar faturë zotëria dhe ata atë faturë sillin në AZBR dhe kanë fat deri në 30 nëntor të këtij viti për të sjellë fatura vazhdimisht. Po prapë nëpërmjet këtyre ama. Me marrin nga ne. Me faturën që gjenerojnë këtu. Po pra, të mëdhenjtë ata që kanë nip të rregullt, na lëshojnë ata faturën. Kurse këta të vegjlit, ju lëshojmë ne autofaturë. Ju jeni si thosh ajo garancia se kimi. Po, jo, është rëndësishme edhe për t'i lidhur me pikat e përpunimit. Kjo është rëndësishme. Po. Se mos shesin në rrugë edhe do mund të administrojmë. Ajo. Se duam që nëpërmjet se ne ta formalizojmë procesin. Po, pra, formalizohet, se ndryshe shiten rruga, do të shkotë apo. Programi 100 fshatra përfshin së bashku me investimet në agroturizëm me mbështetje të AZBR. Edhe shëndrimin e këtij fshati të njohur për pemët shumë shekullore të Manit e prodhimin tradicional të rakis në një pikë tërheqëse të hartës turistike të vendit.